ndihem apo pa gjithë kjo krijesë apo gjithë kjo ndërtesë që pas ato. Çao shumë po po. Çao ndihem, çao është kjo e zeza. Çao është përshëndetje ndihem rreth ajo. Mirë se vini ndihem në një episod tjetër. Okej, ndihem mirë se vini tek episodi i dytë i Twilight Forest ndihem. Jena rikthy prap ndihem edhe me një video. Sot djem dashta më kallëcu do item saktu edhe kena me sulmu mu një boss djem sot. Kena me myt një boss, nashta kena me provu edhe qaj boss që është që ky gasti djem. Pu është te për rond, ka shumë ashtu bossash. Kështu që nuk e di se a jam i sigur se do me ka me myt, po nashta s'ka me myt. Ok djem ka me më kallëcu disa item adem qysh beshin gjithë to gigant, sword edhe qato. Okej, okay, kam e bakalzu. Ta është djemi se ta bëj game mode së. Kam e i marrë qëto. Që e djemi, oho. Ave shini se sa është djemi. Ave shini se sa është ky sword i djemi, ke shpata djemi. Ave shini sa është. është tepër e madhe djemi. Nuk bën edhe qatë shumë damage. Po që e myt me 3 erë besoj. Që 3 erë e mytën qatë u djemi. Më eksplodoj creeperi. Okej, okay, shptova së smyti. Okej, okay, ta është dhjem kjo është në edhe pikeksi dhjem. Edhe pikeksi është gigant, që shpishini është tepër e fort dhjem. Unë ishme me bo mining. Që dhjem. O, oh, po bon nga 2 dhjem. Qëto se disha, po bon nga 3 e 4 dhjem. Po bon shumë dhjem mining. Okej, okay, dhjem. Besu se këta ishin kaq, edhe kena do moba këtu, ka me marrë shto shpatën, vetëm nja tri kena me provu. Për shembull kjo, okej, okay, kena një zog, kena një kiter, keter, edhe e funita pinguin dje. Okej, okay, ka me mbit pinguin. Edhe ka me bakalzu dhjem që këto armat dhjem, apo qëto itemat ka me bakalzu janë te për të forta dhjem, që shpishini, shifni dhjem. Ta shë qonë ma uzdyshin djem, e then gjithë senin edhe mune shme që ku dushti djem edhe kthejt prap të ti, shikoni edhe njerë djem. Pu djem, ape shini, që kure mangë shumë mune shme që ku dushti, që mune shme që ku dushti edhe prish qa dushti djem. O shtepër e fort djem, shu që edhe kjo tjetër o shtepër e fort, shiko djem, ape shini djem. Se kjo i myt është si e kur ma ashtu është të prefor që kena me provu të delja. Oho, ti e ma pe, pa qartë myt me. A përshin i djem të ajtema që va kalzove ishin matë interesanta, këshu që djem tash ka me shku edhe këtu kena do armor, këtu kena mobsa tjera, këtu kena shpata djem, këtu kena arrows që shigjeta edhe këtë ka me ma kalzu djem edhe bone meal. Ka me marr, ok, ka me ma kalcu qëto djem. Që djem ape shini. Ape shini djem sa fort është. Është me ngjyra djem si ulberi. Shu që djem është e për e fort besoj. Edhe tash ka me shku mun tek ajo bota tjetër, si pithun që asaj Twilight. Edhe ka me ma kalcu djem se sa fort është me shku atje. Që djem kena do diamond. Para se që kema te ka me i marr ta edhe night vision. Që kam me i vesh gjithë që këto djem, puh, si furde. Si në përdasma djem. Si në përdasma, si mdasem jam vesh, me shikru me shku mdasem. Okej, okay, tash djem kena me shku që atje, që edhe kena kjo shtepër e ketje djem, po bonde me që mjaft besoj, edhe kena me shku mund djem. Okej, okay, duhet presim pak, që djem ku jena këtu, për tek bota tjetër djem, si gjithmonë shumë e bukur, edhe qëtash ka me my qëto zombin këtu, edhe njerëz bën shumë damage kjo shpata, po nejse u gjithë të zombi. Pu gjithë të zombi, po vinte kjo nera këtu, po nejse, tila, tila, se nuk këm janë demuve. Ok, djem, që shpeshini si janë vesh, me furde. Edhe tash djem, ka me që game mode cë, edhe shkojmë djem, ka me vakalcu që kur bësh spawn këtu djem, nagën e kemuna tje djem që ku e mytëm nagën. Po në tjofë se shkon ka kjo anë djem, nga kjo andjem që shpishini që arpem ashtë forta, undjem ka me më kalzu se që ka ndodh në qitan apo në qatë atje nuk e mbaj me në mirë, besoj se nga kjo andjem. Okej, okay, kena më kërku mund që ofse është kjo an apo ishte që kjo djem, kjo an është, shkon nga kjo an andjem pak në majt, që shpishini vjen një bot apo një vend pak më ndryshe
është si pemtjem, është me ngjyra djem, shifni vetë shpak djem, që ngjyra tjetër djem, kunis, e kuqe, orange, ka tepër, tepër të forta djem, edhe pak po vynë, bossi djem, është tepër e fort ky boss djem gast, edhe ka një nivel tepër të madh djem, oh po po sa i madh djem, po kena me prejt derisa të bëhet load, që djem apeshini djem, se sa i madhe është, që ku është gastë, ka plot gastë djem, nuk është veç një, që një atje, gjithën të apeshini djem, nuk ka fund, nuk ka fund djem, edhe bëhet ren, edhe bëhet pak loading bota, po, që shpeshini, gastë djem pa fund, pu djem, a thoni se ka me e fitu qëto, asni herë djem, s'ka shans me fitu. Ke piva night vision djem, që t'ma bërdhe, që duket ma mirë, që djem t'u poshtë hyn, uu djem nuk e kisha pa qëto asni herë, ta shonëm se që është, fu qaruj ku djem, uu si hi e koka, uu si hi e koka mrej, a muna me mytë? Po e mytë e me njerë. Ke duhet t'a shohim derën ku e kam hap pun djem, që djem është tepër fort këtu, është si një pilk nej, mrena në tokë jena këtu në fakt, që a peshini sa fort është djem, po unë djem kam e shkumën të këdera ku e kam bëhën që këtu, që edhe hynë djem, drejtë e të këshpia e gastit besoj, edhe nuk kas një sen kënej, oke okay, kena me shku në altë, shpesim se kena me gjithë në i sen, oke okay, shkëm në altë, që ka te për dri, djem që këtu po bëhet spawn gasti, prej këtu njës besoj, oke okay, që u duhet me hip, edhe këtu kom himunune, është te për for djem, shpeshini është janë te për for që këta, që s'ka të bëhet asë një spawn nashta e kom bo easy, ta bëhem pak normal, pak ma ta rand, edhe djem pastaj vin këtu, që djem kena një meri mag, nuk e di se qyshpithojnë kësaj një kri për këtu, edhe qyshpishini djem është te për fort për me hip, është te për fort djem qyshpishini, kena me hip për dërmatash, që halaj një i da djem bovin, pu djem qëto se kom pas një, asë një her djem ka te për mod psa djem, edhe unë halaj nuk i kom pa. Oke, okay, tash djem ka me bo game mode së, edhe kena me luftu qëto, që djem që është kjo e zeza, që është kjo, oke okay, djem që u rikëthim prap, djem, ky po ma bo një crash lojen, po më heku pe loje, do me thonë, ma prishi lojen, jo ky po nashta se di veç loje, më qiti prej loje, se u bloku, edhe tash djem e në rikëthim prap, oke okay, kena me shku pak në o djem gjithë këta, blaze, ka me myt blazeat, okej, okay. Ta sion edhe qa qkan për me mjët. Okej, okay. Besi se ka që ishte kjo, që edhe kjo tje për i keq kjo, djem qa qiste, djem qa shtu. Okej, okay, kena me shku në nalt, që djem tu po vin të bossi, të gasti. Që, shpejt, nuk ka dhe qa që je djem. Unë ish me mjët shumë shpejt, djem, nuk është si aj normali. Po djem shyni se sa ka edhe sosht edhe qa që letë për mi mytë gjithë qëto. Shqy djem ape shini djem sa e fort kjo këtu. Nashta ju djem uni me e provu me e bo një challenge edhe bo një qëto. Oshtë të për fort nuk e di se qa është ajo, nuk e di asun se qa është ajo. Që kjo, urgast. Kjo kjo nga djem bossi. Kjo kjo ka bossi djem, nuk fasë ato. Pu qarë shurë me po bon. Ka me myt bossin. A muna me myt, a muna me e kap. Së muna me e kap, se di pse. Nashta këtu ke këmpt, djem shiko. Po më shef me myt, pas taj me shiko. Puuu. Ok, kësi na lyte. Hik tash. Ape pa djem, a ishte bossi djem, edhe pse se mytim djem. Puuu. Djem ape pa gjithë që kjo kryes. Edhe gjithë kjo ndërtes këtu që ka vetëm gasti djem, ur gasti djem. Ok djem, shpresoj se u ka pëlqyer kjo video, në qoftë se u ka pëlqyer mos harroni me bë like, subscribe, edhe qysh peshini është te për bukur kjo mod, a peshini djem, ka si, nuk e di si, fenere, edhe ka do tjera këshu, së është si normale,
ka plot se në treja djemë që shpeshini është te për bukur për me vizitu, që ka qenë pula gjithë gjë derra tekër, gjithë të sendim është te për bukur djemë, që që gjithë juve mundi me e provu. Ok djemë edhe njësh, përse se u ka pëlqyu, like, subscribe dhe shimi e rës tjetë djemë. Pa djemë.